Ledi, si është e gjithë situatën, Ylli ardhjën... Pasak, Ylli? Cili shkëlqente dhe tani në këtë një meteorë dhe nga qielli ra në tokë. Një ylli që shkëlqimin e gjithë lojës e shuajti prej frikës të fejuares. Një ylli që është natyrë pak sa perverse dhe mbajni mend ylli do kthehet te zakoni i vjetër. Ylli do filloj do prek prap, nuk rri do ylli deri në fund të Big Brother pa prekur. Mm-hmm. Kjo histori do harohet. Jam i sigur që e fejuara yllit nuk mund të futet dot më në shtëpi, kështu që në Tiranë ka një shprehje vesi del me shpirtin. Kështu që dhe ylli ka për ta treguar gjatë e gjithë situatën se e pave takimin, fjalët që i tha Verona. Yllit. Verona më bëri përshtypje se në fillim i tha ja ku e ke çmimin e madh përballë, pastaj i tha të dua të mvish në shtëpi me 200.000 euro. Ha kupton materialiste e thekur. Do të që nga momenti që do burin të sjell dhe para. Ishte premtimi pse materialiste. Se aty të gjithë janë për çmim, gjithë janë materialist. Edhe familjarët që i shtyn të tjerët me hy, tjetër, i përkrahin. Nuk mund t'ja shprehësh kaq hapur, thua më si amanetin, unë thashë amanet. Po ti po shprehni dashurinë hapon e këta, mos më shpreh hapur. Amaneti ka. Se ndrën vija holl. Amaneti ka, amaneti ishte 200.000 euro. Ai ishte amaneti fitores, se ai ka hyrë me një amanet për të. Kërkosh burrit, më sill çekun me 200.000 euro, por mos flirton në shtëpi, nuk qëndron. Nuk e thanë, këtë formë janë, ju e jo, jo, njerëzit janë në atë shtëpi, të debatojnë, dhe kjo. Të flirtojnë, të dashurojnë, të tërhiqen, të ofrojnë, kështu që s'mund të kemi tani një ylli që na ushtrua në një djalë korrekt, e haroi të kaluarën prej një muaj gjysmë dhe tani na u bë një djalë dhe lojtar shëmbullor. Ylli tani është një frikacak, por do t'i kthehet prapë traditës vjetër, do ngacmoj përsëri me duar dhe me këmbë. Faleminderit. Mirë.